Në Shqipëri ndodh që shkrimtarin të gjykojnë përmes dosjeve. Më herët lexojmë dosjet e komunizmit se sa veprën. Kështu ka ndodhur edhe me Kasëm Trebeshinën. Ne nuk e kuptuam asnjëherë atë, thekson Behar Gjoka, një ndër të paktët studiues të veprës së tij. Trebeshina e pati shansin që të jetojë prej letërsie, në letërsi dhe me letërsinë, sepse të gjitha marrëdhëniet e tjera ishin përjashtuese për të. Në marrëdhënie me tekstet e tij, unë mendoj që do të jemi kokulur, duhet të ndjehemi sado pak fajtor përballë faktit që kur ishte në mes tonë, ne nuk ja morëm fjalën. Ishte pranë komunizmit dhe urrejti komunizmin, dhe një nga parimet e disidencës është që të kesh qenë pjesë e sistemit dhe të kesh dalë nga sistemi. Ai doli sepse sistemi nuk e pranoi me përpjekjen që ai pati për të thënë gjërat siç i mendonte. Mes debateve a ishte Kasëm Trebeshina një shkrimtar disident apo jo, Gjoka na zbulon edhe veprat më domethënëse të botuara deri më tani. Kam parasysh kënga shqiptare, Epopeja, është vepra që për herë të parë pohohet që lufta nacional shqirimtare, para se sa shqirimtare, ishte një luftë civile. Së dyti, Odin Motvalsen mendoj që është fati qenë shqiptare, por dhe mëtej, pikrisht është ajo figurë që jep transformimin, shpërfytyrimin prej sistemit ideologjik, gjë që ndodhi në të gjithë botën, dhe së treti, nëse dikush ka parë dramën muzeu qoftë edhe një herë, do të mendoj se kemi të bëjmë me një shkrimtar ndryshe. Ai zgjodhi të botonte më shumë në Kosovë se sa në Shqipëri, por ashtu sikur se e cilëson edhe Behar Gjoka, Trebeshina mbetet një iceberg, pasi lexuesi shqiptar ka zbuluar shumë pak nga ai. Shumë vepra janë ende të pabotuara, e të shkrimet e tij janë mirë afaqe sipas familjarëve. Megjithatë, disa vepra të tij i gjejmë të ekspozuara këtë javë në hollin e Bibliotekës Kombëtare.